Pse, çfarë ishte formulë? Ishte një formulë ndarje mandatesh. Nuk qe në strukturë veçantë koalicionit. Thjesht qe një formulë më shumë nga De Hondi përdore një formulë tjetër atje që rritej me nga dy herës pjestimi për t'i kruar mundësive disa partive për të marrë mandate, por gjithmonë përfituesit qenë dhe forcat e mëdha. Kështu që nga kjo pikpamje me ndryshimin e kushtetutës radhaj ajo tradit, se përmëndin kemi traditën e tjera, tradita ra, se ndori një gjallë e madhe, ndodhi një tërmet politik karakterit ndryshoj kushtetuta, se e kanë qef fjallin tërmet, pra ndaj e themu. Pra, tërmeti politik që do thot ndryshimi i kushtetutës prishe një tradit. Prishe një tradite do thot që natyrshëm ligjë zgjedhor do të respektoj ndryshimet e reja. Po mi unë e thash për natyrshëm, për ka provokim, për njerëzit inteligent nuk e hanë provokimin. Me gjithë të s'ka gjithë. Kjo të regon që fjallat tërmet politik ka dimensionet shumëta dhe edhe ata që do donin t'i visnin. Nese, të lutëm. Mirë, lëvizje tektonike politike. Kjo do t'ishtë... Kështu që nga kjo pikpamje, qatë do t'em, të kthejme se kje një shaka, thashë që ndryshimi i kushtetutës ka diktuar një thyrje të traditës së formulës së koalicioneve si që ka qene parashikuar në kodin zjedhore në kushtetutën e më parshme. Jo më kodë ligjvënsi, dhe ne dim brënda debateve tona, jo më kodë ligjvënsi ka parashikuar që koalicionet do kishin një qasje tjetër dhe këto debate janë bërë, janë deliberuar gjatë diskutimeve për ndryshim në kushtetutës. Qoftë nga iniciatorët, qoftë edhe nga pala e majorancës e cia ju bashkuan nismës iniciatorve dhe natyrshëm arriti të gjejë një konsensus duke marrë parasysh që koalicionet do të jenë ndryshe.